Jam tani në studio me Edlira Çepanin. Faleminderit që je Edlira. Sa po ka ardhur? Dje je kthyer apo po. Tamam nga forumi ndërkombëtar për barazinë gjinore. 600 pjesëmarrës nga 80 shtete. 80 shtete të botës. Ishte një nga forumet fakt më të rëndësishme për neve që punojmë në fushën e jo vetëm barazisë gjinore, por edhe për drejtat e njerëzit. Që ishte një eksperiencë e veçantë edhe nevojshme, ishte gjë shumë e bukur. Kur flitet për çështjet barazisë gjinore tani, janë ngritur problematika, trajtime, zgjidhje, na trego pak të bëhemi dhe ne pjesë e forumit në një farë forme. Është në fakt një nga eventet më të rëndësishme, sepse bëhet vetëm një herë në vit, dhe ky vit ishte më i rëndësishëm sepse është një vit përpara 25 vjetorit të konferencës Pekinit, që është një nga etalonet më të rëndësishme për sa i përket gjithë punës që bëhet për barazinë gjinore, që është bërë në gjithë botën dhe gjithë arritjeve që janë bërë. Kështu që është në një pikë ku diskutohen arritjet, diskutohen sfidat, çfarë është kaluar, çfarë duhet të ndërmerret në të ardhmen, si kanë ndryshuar gjërat, edhe pikërisht prandaj është shumë e rëndësishme që edhe Shqipëria të përfaqësohej. Pasi edhe ne kemi bërë ato hapat tona të rëndësishme dhe pozitive, do të thoja, për sa i përket barazisë gjinore, kishte disa tema që ishin konsideruar më të rëndësishme, siç ishte pjesëmarrja e gruas në vendimarrje në politik dhe jepte një pikë të veçantë grave të cilat ishin vendimarrjen lokale, pra në pushtetin vendor, se janë pikërisht është pushteti vendor aty ku janë vendimarrjet më të rëndësishme për sa i përket komunitetit. Dhe ishte shumë interesante sepse këtë vit, vetëm para pak muajsh, Tunizia dhe Tunis, që është kryeqyteti, ishte bërë me një kryebashkiake grua, kështu që ne patëm edhe fatin të takonim, është një nga vendet më të zhvilluara në fakt për sa i përket pjesës së barazisë gjinore, quhej kryeqyteti i femrës arabe. Kështu e quanin, sepse është një nga shtetet që i ka dhënë më shumë mundësitë të drejta edhe ligjore, grave dhe vajzave për tu promovuar, jo vetëm politikë si tham, por edhe në disa fusha tjera. Për shembull, është një nga shtetet që ka bërë ligjin 2017-ën, jo më vonë, për sa i përket kriminalizimit të dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore, që shtetet e tjera nuk e kanë ende të rajonit, kështu që është një hap shumë përpara. Ishte pjesa e përdorimit teknologjisë për sa i përket fuqizimit të grave dhe të vajzave, domethënë metodat e reja se si mund të jepet zë, pjesës së luftës për barazinë gjinore, se përpara për shembull ne përdornim vetëm pankarta, të dilnim në rrugë, kishim shumë pak mënyra për të dëgjuar, ishte vetëm media tradicionale një mënyrë për të dhënë zë grave dhe vajza, kurse tani me teknologjinë e informacionit, mënyra se si përhapet informacioni në mënyra nga më të ndryshmet, shkëmbehet informacioni, shkëmbehen praktikat më të mira, dhe ishte shumë bukur. Për shembull, shije nga të gjitha shtetet, këtu kemi nga Nigeria, nga Libia, nga El Salvadori, zonja me këmish është kryetarja e bashkisë së Tunis, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Kanadaja, kishte pafund. Edhe ishte shumë e bukur që, siç e thash, edhe Shqipëria mund të përfaqësohej, edhe thoshim dhe ne gjërat e mira që kemi bërë. Se tani për të ardhur tek vendi ynë, këtu ku edhe na thon më tepër normalisht. Si ishim ne në krahasim me shumë vende aty, për sa i përket gjendjes së gruas sot, Shqipëri, barazisë gjinore? Varet, sepse ka, domethënë aty kishte nga shumë shtete. Domethënë një pjesë e mirë ishte nga shtetet e Afrikës, nga shtetet edhe të lindjes mesme, nga gjithë kontinentet, kështu që situata nuk është e njëjtë. Për sa i përket pjesës Evropës lindore edhe të Evropës, neve jemi goxha mirë, sidomos për sa i përket pjesës barazisë në vendimarrje, në të gruas, pjesëmarrjes së gruas në politikë, përfaqësimit në parlament, edhe në pushtetin lokal, me që kjo ishte shumë e rëndësishme? Për shkak të kuotës që me ndihmën e shoqërisë civile, aleancës grave deputete, aleanca grave këshilltare dhe shumë lëvizje tjera në përkrajet gruas shqiptare, kuotës 50% që ne kemi futur para 3 vitesh,
numri i grave dhe i vajzave këshilltare bashkiake dhe në pushtetin vendor është rritur jashtëzakonisht shumë. Pra shritur në mënyrë eksponenciale. Në këshillat bashkiake, ndërsa që t'jen kryetare bashkie, t'jen kryetare bashkie akoma ende nuk ka një kuotë në kodin zgjedhor, por ajo që partitë politike për shembull janë munduar të bëjnë është edhe kjo pjesa që të fusin një kuotë vullnetare, i quajmë neve, për sa i përket kandidatëve. Do të shohim se si do të jenë kandidatët në zgjedhjet vendore që ne kemi. Shpresojmë që më shumë gra dhe vajza do të jenë kandidate për kryetar bashkie. Pse? Sepse janë shumë të rëndësishme gra dhe vajzat për sa i përket komunitetit dhe lidhjes së afërt që kanë me komunitetin. Pra nuk është vetëm një çështje e barazisë së numrave, por është një çështje edhe e perspektivës gjinore që sjellin. Për sa i përket problematikave të komunitetit, mënyrën se si gratë dhe vajzat e shohin, mënyrën se si ato i trajtojnë. E di më mirë për shembull, është një nën më shumë që e shohin me karrocë duke shëtitur dhe e di më shumë nevojat nëpër trotuare këto për ato trotuaret me ato rampat me karrocë është e pamundur që t'i di një person i cili nuk e ka shtyrë ndonjëherë karrocën. Po nga ana tjetër kanë edhe këto shërbimet bazë që janë shumë të rëndësishme, çerdhet, kopshtet, shkollat dhe të gjitha gjërat që kanë lidhje me jetën e përditshme. Po edhe ofrimin e shërbimeve, shëndetësia, qendrat shëndetësore, pra gratë janë pak më të afërta për sa i përket kësaj pjese dhe pikërisht prandaj zëri i tyre duhet dëgjohet për sa i përket vendimarrjes. Dhe unë mendoj se janë të rëndësishme hapat që ne kemi ndërmarrë për sa i përket barazisë gjinore në vendimmarrje, kemi akoma shumë për të bërë. Ne nuk lodhemi asnjëherë së kërkuari barazinë e vërtet, sepse tashmë kemi shifra diku rreth 30% të përfaqësimit grave dhe vajza në nivelet e ndryshme vendimmarrëse dhe ky është edhe numri më i lartë që kemi në parlament në këtë legjislaturë, është numri më i lartë që kemi patur ndonjëherë. Por nga ana tjetër nuk duhet flasim vetëm për numra. Duhet flasim edhe për sa i përket mbështetjes dhe punës cilësore që gratë dhe vajzat bëjnë. Zonja është ministre e familjes, së çështjeve sociale dhe solidaritetit të Marokut. Ishte në fakt një përfaqësim. Edhe familjen, të përcaktuar. E kanë dhe familjen, ishte shumë interesante. Edhe Tunizia edhe Maroku. Ministret ishin të dyja gra dhe të dyja kishin pjesën e familjes brenda si një vlerë e shoqërisë së tyre dhe si një institucion tek i cili duhet investuar. Ministri që e mbulon këtë të jetë ministër femër, domethënë në këtë pozicion për familjen. Njeriu që kujdeset për familjen. Besoj se po, dhe ishin shumë përgatitura dhe për sa i përket pjesës edhe njohurive për situatën ndërkombëtare. Ishin diskutime të cilat vërtet hapnin horizonte shumë të rëndësishme, sepse janë edhe praktikat mira të cilat transferohen nga një shtet në tjetrin, janë eksperjenca të cilat... Si ndihmon një forum ndërkombëtar me një pjesëmarrje kaq të gjerë, kaq të madhe, si ndihmon pastaj konkretisht në secilin prej vendeve? Është një dije që e ke marrë ti dhe duhet të transmetohet në një formë? Patjetër, është shumë e rëndësishme kjo pjesa e shkëmbimit të eksperiencave, sepse ka problematika që ti has në vendin tënd dhe mendon se janë të pakalueshme, por nga ana tjetër sheh që dikush i ka zgjidhur në një mënyrë të caktuar dhe është në fakt lehtësuese ajo pjesa që i kemi të gjithë pak a shumë njëjtat probleme dhe mendon që që kemi vetëm neve. Edhe sheh që ka dhe gra dhe vajza të cilat vërtet luftojnë shumë, ka dhe burra dhe djem, nuk ishte vetëm një konferencë, nuk ishte gra dhe vajza. Ishin 50% e folësve ishin burra dhe djem, ishte kryeministri i Tunizisë, ishin disa drejtues lartë të UNDP-s, të Kombeve të Bashkuara dhe të UN Women, të cilët dhanë edhe ata kontributin e tyre, sepse gjithë ideja e barazisë gjinore, ky është parlamenti i Tunizisë, i cili kishte arritur në numrin edhe ata goxha të mirë të 31% përfaqësimit grave dhe të vajzave, se ne na duken vendet cilat janë mund na duken pak të prapambetura për sa i përket. Po, do t'i lidhim si vende muslimane dhe mendojmë që... Në fakt kishin një mbështetje shumë të madhe, një zë shumë të fortë të grave dhe të vajzave. Dhe pikërisht në pjesën e konferencës që të paneleve të ndryshme, siç e thash, kishte edhe burra dhe djem, të cilët jepnin kontributin e tyre për barazinë gjinore. Se kur flasim për barazinë gjinore, nuk flasim vetëm për gratë dhe vajzat, flasim për gjithë komunitetin, flasim patjetër edhe për të dyja gjinit, sepse kanë problematika të ndryshme, kanë dhe zgjidhje të ndryshme, dhe perspektiva të ndryshme se si mbërrin tek ato zgjidhje. Kështu që
ishte një eksperiencë shumë e bukur në cilën diskutoheshin edhe në mënyra nga më edhe të detajshme, edhe për shembull rezoluta 1325 që është ndoshta është rezoluta e Kombeve të Bashkuara për sa i përket pjesëmarrjes së grave dhe fuqisë së grave për të dhënë kontributin e tyre në proceset e paqes dhe të sigurisë, që duket si një domen në fakt që nuk është i grave, por në fakt kanë shumë mundësi dhe kanë shumë kontribute edhe për sa i përket paqes dhe sigurisë në forcat armatosura. Edhe ne jemi disa hapa përpara, kemi bërë disa hapa edhe në lidhje me këtë pozicion. Me cilin prej vendeve i kishim më të ngjashme problemet? Për shembull, mund ta thuash të? Varet nga problemet. Po për shembull, fatkeqësisht neve në media dëgjojmë shumë për sa i përket dhunës me bazë gjinore. Ishte një problem i pjesës më të madhe, sidomos të vendeve edhe të Afrikës, edhe të lindjes, po edhe në Evropë, nuk është se ishte ndryshe, shifrat janë shumë shqetësuese, janë 1 në 3 vajza dhe gratë të cilat pësojnë një formë dhune, qoftë psikologjike, qoftë fizike, qoftë seksuale, në gjitha format e dhunës. Kështu që pikërisht prandaj diskutohej kjo pjesa që 25 vjet pas konferencës Pekinit, ku vun baza shumë të rëndësishme për sa i përket dhe ku e gjithë bota dha një mesazh fort për sa i përket barazisë gjinore dhe fuqizimit gruas, çfarë kemi arritur, edhe çfarë nuk kemi arritur, e cilat kanë qenë problematikat. Edhe përmirësime besoj që ka, por prapë shifra 1 në 3 gra është shumë e lartë. Është shumë e lartë dhe siç e kemi diskutuar, është shumë e rëndësishme që mentalitetit ndryshoj, koncepti i lirisë së vajzave dhe grave për qenë vetvetja, qoftë në familje, qoftë në karrierë, qoftë në jetën e tyre, është shumë i rëndësishëm për të mos çuar më pas në pjesën e ndjenjës si pronësi të gjinisë tjetër apo ndjenjës si pronësi të familjes, e cila më pas çon edhe në dhunë me bazë gjinore, për shkak se dikush i ndjen si pronë, i përdor më pas edhe për edhe jetën mund të ta marr unë pastaj tek e fundit. Kështu që problematikat ishin nga më të ndryshmet, por ajo që mua më pëlqen është kur njerëzit bashkohen dhe bëjnë një zët fort për sa i përket të drejtave të njerëzit. Sepse kur flitet për drejtat e grave, ne shpeshherë mendojmë që janë vetëm drejtat e grave dhe nuk duhet t'i diskutojë gjithë shoqëria. Në fakt, kur flasim për barazi gjinore, flasim për problemet të gjithë shoqërisë dhe flasim për drejtat e njerëzit. Dhe për ne si aktivistë të drejtave të njerëzit, që Hillary Clinton e ka deklaruar këtë dhe futi dhe në si slogan që të drejtat e grave janë të drejtat e njerëzit. Janë të drejtat e njerëzit. Dhe kjo është një nga gjërat më të rëndësishme. Dhe kur shije aktiviste, gra dhe vajza, por edhe burra dhe djemë, të cilët në shoqëri shumë më të vështira se kjo jona, kishin ngritur zërin për gjëra nga më të ndryshme, për arsim më të mirë, për media më të lirë, me që sot është edhe dita e lirisë medias, për zë më të fuqishëm të shoqërisë civile, të qytetarëve në media, në diktatura dhe në situata nga më të vështirat, atëherë kupton që ka vërtet shumë për të bërë, por frymëzohesh nga shumë nga ata njerëz, edhe këtu janë nga shtetet nga më të ndryshmet, Liberia, kishte nga Amerika Latina, nga gjithë. Në fund të një forumi ndërkombëtar, siç ishte ky për barazin gjinore, i mbajtur në Tunizi, ka detyrat përbashkëta për shtetet, apo është një takim ku nxirren problematika dhe gjithë cila prej palëve merr atë për cilën ka nevojë? Ka ato që ne i quajmë rekomandime për shtetet, dhe të cilat përpunohen dhe është një mënyrë shumë interesante për cilën përdoret edhe teknologjia në këtë rast, që përdoren mënyrat e konsultimit online, edhe para forumeve ndërkombëtare, edhe pas tyre. Pra atje u bë një punë shumë e madhe për të dhënë rekomandime, për të vendosur hapa të zhvillimit mëtejshëm, dhe ato konsultohen edhe online në të gjitha shtetet, në cilat ka njerëz që duan të thonë fjalën e tyre dhe të kenë zërin e tyre në këto politika që rekomandohen. 2-3 nga rekomandimet që mund t'i përmendin dhe që janë dhe më të prekshme. 2-3 më të rëndësishme që ishin dhe që u dukon edhe në pjesën edhe të mënyrës organizimit konferencës, ishte përfshirja e të rinjve, e vajzave të reja, përsa i përket procesit të barazisë gjinore dhe të drejtave të njerëzit. Është shumë e rëndësishme që të rinjt, dhe unë isha shumë krenare se ne kemi filluar këtë punë me të rinjt prej më shumë se 2-3 vitesh,
për sa i përket promovimit barazisë gjinore dhe luftës për drejtat e njeriut, dhe kishte gjysma e sallës ishte nën moshën 30 vjeç dhe ishte bërë një përzgjedhje e tillë që të kishte eksperjenca nga më të ndryshmet edhe për sa i përket moshave. Një nga rekomandimet më të rëndësishme. Pra ideja është vetëm tek të rinjt, ideja është të filloj qysh tek ata që janë të vegjël, edukimi, informimi. Të filloj edukimi nga ato stereotipet me bazë gjinore, thyerja e stereotipeve, ndryshimi mentaliteteve, frymëzimi i tyre se ata mund të jenë lider dhe mund ta bëjnë ndryshimin në shoqërinë e tyre, jo të pranojnë pjesën e një shoqërie e cila i kornizon në mënyra nga më të ndryshme vetëm për shkak të gjinisë të tyre, pra jo vetëm vajzat dhe gratë, por edhe djemt dhe burrat. Sepse rolet e ndryshme që shoqëria u vendos, i kanë një barrë të cilën mund të mos kenë kushte në jetë për ta, siç e kanë për shembull vajzat dhe gratë rolin e tyre tradicional për të mbajtur familjen, për të qenë përgjegjëse për familjen, nga ana tjetër e kanë dhe burrat dhe djemt për shembull për këtë pjesën që të mbështesin financiarisht familjen dhe nëse nuk arrin të gjejnë një punë, nuk janë të aftë mjaftueshëm për të patur një familje, dhe të gjitha këto janë presione, sepse mund të jetë në një familje që gruaja ka një profesion të caktuar, që gjenë punë më shpejt se burri. Kjo nuk do me thënë që burri nuk po e kryen funksionin e vetë për të sjellë para në familje. Dhe nuk duhet ketë këtë presion nga shoqëria që ti je burri dhe ti duhet ta mbash familjen me lehtë. Dhe ti je gruaja dhe ti duhet të bësh këtë pjesën e mbajtjes familjes, edhe të detyrat ndahen në bazë të talenteve, në bazë të mundësive, në bazë të momentit i cilit ofron sidomos tregu i punës. Kështu që një nga rekomandimet ishte pikërisht edhe kjo, fuqizimi i grave dhe vajzave në pjesën ekonomike. Është shumë e rëndësishme edhe përdorimi. Pavarësia ekonomike është dhe patjetër që kjo fillon për vajzat, fillon që nga kryerja e studimeve, mundësia e edukimit të tyre, arsimimit dhe mundësia për të pasur një integrim të duhur dhe të drejtë në tregun e punës pa ndasi gjinore dhe aty se ndoshta është e vështirë. Këtu pasaj është pjesa post-konferencë. Sigurisht që mbetej pak, edhe për ta parë, për ta shijuar, dhe besoj që shërbente edhe si një reklamim, por promovim dhe i Tunizisë vetë. Është, po, pikërisht prandaj, këto evente janë shumë të rëndësishme, sepse i jep mundësinë edhe vendit, për shembull, ai ishte një forum ndërkombëtar, por kishte ndërkohë 60 evente që quhen side events, pra evente të cilat ndodhnin artistike, cilat ndodhin rreth e rrotull në kuadër të konferencës. Dhe ishin artistike në restorante, pra jepet mundësi vendit edhe për të promovuar. Tunizia, Egjipti, disa vende tjera që të zhvilluar dhe të njohur për turizmin, po u goditën në imazhe dhe nga akte terroriste, sulme terroriste, kështu që besoj e kanë pak të nevojën për ta promovuar. Një nga problematikat më të mëdha të këtyre vendeve në fakt ishte ajo pjesa që unë pata edhe si këshill nga miqtë e mi që kujdes se nuk i dihet. Edhe në fakt dyer për të shkuar? Pata këtë problem, dhe pastaj pyeta një mikun tim shumë të mirë, i cili ka lidhje të shpeshta me Tunizin, ka një shtëpi atje dhe është një mik shqiptar shumë i mirë. Dhe i thash të shkoj dhe tha patjetër që po, tha këto janë si ajo puna që thon për Shqipërinë që mos shko se është vend i rrezikshëm. Atje është një mrekulli, tha, njerëzit janë të shkëlqyer dhe është shumë bukur e vlen. Jo, pra të rrezikshmëri, po për shkak kanë ndodhur akte terroriste dhe tani frika mbetet gjithmonë. Ishin në fakt flitej që ishin më shumë të qëllimshme për të dëmtuar turizmin, se sa akte terroriste vetvete si ajo që mua më pëlqeu nga vendi dhe nga shteti ishte pikërisht se ata dilnin nga një diktaturë shumë e gjatë. Vetëm 2011 që ishte revolucioni që quhet revolucioni i Jaseminëve, edhe ka një lidhje me atë, unë kam një varëse të varur, ma varën në momentin që hyra në këtë qytetin shumë të veçantë, dhe ishte me lule Jasemini, sepse ishte një nga lulet më karakteristike të tyre dhe pikërisht prandaj quhej revolucioni i Jaseminëve. Dhe ishte një vend që po luftonte shumë, me shumë dinjitet për të dalë nga një periudhë e vështirë diktatoriale
Dhe më pëlqeu edhe kjo pjesa që të gjithë ishin të angazhuar. Domethënë edhe gratë dhe burrat, te kjo pjesa që të zhvilloheshin edhe më tej. Dhe turizmi ishte një nga gjërat në fakt shumë interesante. Unë e vura kur isha atje e vura në rrjetet sociale një nga fotot e këtij qyteti të vogël. Në njohën direkt? E kuptuan? Jo, dhe nuk e kuptuan. Ju duk si Santorini në Greqi, sepse ishte karakteristika e këtij qytetit, ishte një çik si Berati, jo që ka karakteristikë të dritaret, por ishte që ndërtesat ishin vetëm të bardha dhe dyert edhe dritaret ishin vetëm blu. Kështu që prandaj kanë ngatruar dhe me Santorinin. Gjithë qyteti ishte i tillë dhe ndonjëherë për shkak të promovimit, ne njohim një vend caktuar që shumë i promovuar. Dhe këtë qytet e njohin shumë pak njerëz, në fakt ishte një nga... Edhe lidhja jonë e natyrshme me Greqinë, me njerëzit që kemi andeje, lëvizjet e shpeshta. Po edhe promovohet shumë në gjithë botën, në vendi i parë që ti mendon se... E ka këtë të bardhën me përqellën kombinuar. Por në fakt ishte një qytet i jashtëzakonshëm, plot me turist, sidomos me turist nga Italia, nga Kanadaja, kishte vende nga më të ndryshme. Këto janë ato lulet e vogla të Jaseminit. Ato të bardhat, t'i jepni me njëherë sa hyje në qytet, kurse këto janë ushqime dhe ishin shumë interesante. Ky ishte një çaj, unë zakonisht e kam çajin me rakë dhe kudo që shkoje e provoj. Po ky ishte një nga çajrat më të mira që kam pirë ndonjëherë, ishte çaj jeshil në vetvete, por ishte me bajame të pjekura dhe me flet në energjiku, flet mente. I jepni një shije që unë nuk e kisha provuar kurrë. Dhe që në momentin e parë që piva çajin, pastaj fillova të pija vetëm çaj gjithkohë, sepse ishte një shije e zakonshme dhe thjesht ja jepnin këto gjërat që i bajamja e pjekur, bajamja e pjekur i jepte një shije të jashtëzakonshme. Nuk e mendoja kurrë se do ndikonte kaq shumë në shije. Gjërat vogla. Po ushqimet i kishin pikante këto? Shumë pikante. Kuptoj që nuk ka gjëruar në një lloj kuptimi. Jo, nuk e gjërova, se unë kam këtë dëshirën shumë për të provuar, edhe gjë e parë që them kur shkoj në një vend, them cili është ushqimi tradicional, sepse e kam shumë merak që t'i provoj. Dhe ishin shumë pikante, por shumë të mira. Shumë interesante. Pikante përballueshëm? Kuskusi, ishin disa që ishin pa përballueshme dhe që realisht nuk ishte ide mirë prova. Ja, ky është kuskusi për shembull me peshk edhe me perime. Ata e sillin edhe me një supë. Ishte tmerrsisht pikant, unë s'kisha ngrënë ndonjëherë kuskus kaq pikant. Po ishte një nga gjërat më tradicionale. Ishte edhe një ushqim tjetër i cili vinte në një si formë piteje, ndoshta do dalin nëpër foto. Dhe ti nuk e dije çka kishte brenda, dhe në fakt kishte një vezë të skuqur sy brenda, dhe ishte një nga ushqimet më tradicionale që ata kishin, për sa i përket edhe periudhës kur agjeronin, që ishte Ramazani, ishte gjëja e parë që hanin për iftar. Pra ishte diçka, një vezë e skuqur brenda me një kështu si pite sipër. Paka shumë dështë si për mëngjesin, fakti edhe që haj gjëja parë. Ishte shumë interesant, nuk e kisha parë në asnjë vend tjetër. Kështu që kishin patjetër produktet e detit, sepse ishte një vend. Ja, kjo është ajo pitja me vezën. Dhe brenda ka, nuk duket, por në fakt ka vezën që ishte shumë interesante. Ushqimet ishin shumë të mira dhe ata kishin disa, për shembull, hurmat e Arabisë, që ne i themi hurmat e Arabisë, i kishin fakt karakteristikët e tyre dhe kishte një luftë kulturore mes që këtu është toka më e mirë dhe ambienti më i mirë, dhe hurmat e Arabisë këtu e kanë shijen e vërtet. Ato që vinë nga vendet e tjera nuk janë, dhe realisht ishin shumë të mira në fakt. Ja, ky ishte çaj. To pas kanë bërë për vete këta në Tunizi. Ishte kohë shkurtër, por shumë e bukur edhe për të njohur pak a shumë vendin edhe njerëzit. Ishin shumë të afruar. Mbajnë forume të tilla kështu, por që shërbejnë dhe janë një PR, një reklame e jashtëzakonshme për turizmin, për shtetin. Mund të mbahet një forum ndërkombëtar në Shqipëri? Unë shpresoj shumë që po, ne kemi patur forume jo të këtij niveli. Në këtë nivel, 600 pjesëmarrës nga 80 taj më shumë shtete. Në këtij niveli unë shpresoj shumë që kjo është diçka që e bëjnë edhe strukturat. Kjo është një video në fakt. Disa 2 instrumentistë të cilët luanin dhe ishin njerëzit që kërcenin në rrugë, kot për qef. Janë ato ritmet afrikane.
Dhe njerëzit shumë të lumtur që kërcejnë, është shumë e bukur. Ndo qytetet ku ka turist, në përgjithësi ka dhe shumë alegri, se njerëzit janë më të qetë, janë më edhe më të lirë, shumë që kanë shkuar për pushime normalisht. Ishte eksperiencë shumë e bukur, po nëse i ndjeni ritmet afrikane, të cilat dominojnë në pjesën. Po tash unë me eksperiencën time latine isha gati. Ishe fiks. Duke që lëviz çikdora aty se duke përmash edhe vetë. Duke lëvizur. Po thoshin për te Shqipëria, domethënë mund të zhvillohet një forumi të tilla për masave që do të shërbente jashtëzakonisht shumë edhe pasaj turizmit. Në Tunizi në këtë rast ishin angazhuar të gjitha strukturat shtetërore, sepse ishin angazhuar organizma ndërkombëtar, prezent, organizma të shoqërisë civile, pra është një angazhim shumë i madh, por unë besoj që Shqipëria i ka mundësitë për ta bërë një gjë të tillë edhe nëpër masa të tilla dhe shpresoj pse jo. Në vitin e 25 të konferencës Pekinit, ta kemi dhe ne një mundësi për ta ngritur edhe zërin edhe imazhin e Shqipërisë aty ku duhet. Dhe unë them që arritjet i kemi bërë dhe kemi akoma patjetër shumë hapa për të bërë, edhe për sa i përket barazisë gjinore, edhe për sa i përket promovimit vetvete. Por mendoj që jemi në rrugë shumë të mirë. Kështu që kjo ishte eksperienca që unë ndava në të gjitha panelet, edhe për sa i përket teknologjisë informacionit, edhe fuqizimit ekonomik, edhe sidomos pjesës zërit vajza dhe grave në vendimarrje. Ndava eksperiencat e mira dhe ndava edhe mundësinë për të ndarë edhe eksperiencat të tjera pozitive për të zgjidhur problematikat përbashkëta. Dhe faleminderit që i ndave dhe me ne. Faleminderit ishte Ftesë në Ftesë tani. Do të shkojmë publicitet, të falenderoj Edlira edhe njerë. Do të shkojmë publicitet se do të jemi pas pak me shfaqjen më të madhe që do të mbahet për këtë sezon në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Mbas publicitetit.